pas burgut, do më honë erdhën ma morën pasaportën, prandaj unë shkova një farë loj azili, politik në Ljubljan, dhe u ktheva do më honë në 91-shin. Kër u më kthy unë prap e ku morë drejtimi si ushtruzë të tyre i parlamentin, i partis parlamentarë, atë se themelu në parti, dhe ka që kur të rëqëm krejtësisht me blerimin dhe mërëm drejtimin e zerit, praktikisht ka orë Bajram Kosumi sparin, parti parlamentarë, pas ta jonë shfuzionu me grupacion e tjera, tish levizje sparet e tjera, u është orë edhe zotit Demarqi atër aty, për ne praktikisht e kemi pushu aktivitetin politik, sepse bolë na dilke politik nga zetë. Je dois